Përshëndetje, përshëndetje miqtë e mi të shenjës së Luanit. Mirë se erdhët në parashikimin tuaj për muajin prill. Ju uroj të gjithëve një muaj të mbarë dhe le të fillojmë me javën e parë. Gjithë sa javë shikoj që po mblidhni frytet e punës suaj të palodhshme. Keni dhënë një dedikim të jashtëzakonshëm, keni dhënë shumë nga koha juaj nga përkushtimi dhe tani po merrni ato rezultatet e punës. Kjo jo vetëm në aspektin e parë të fjalës, pra në lidhje me profesionin, me punën e përditshme, por edhe në raport me lidhjen tuaj, në marrëdhënie me persona të tjerë, në marrëdhënie shoqërore, në marrëdhëniet e familjare. Jeni ata që jeni treguar gjithmonë zemërgjër, keni ndihmuar të tjerët, keni dhënë maksimumin nga në juaj dhe tani personat e tjerë janë të gatshëm t'ju akthejnë të gjitha të dashurinë dhe përkushtimin që ju keni dhënë. Gjithashtu, ata personat të cilët janë në lidhje, po ndjenjë që lidhja është në një vend të konsoliduar, ndjeni mirë me njëri tjetrin, keni kohë që përpiqeni bashkë për ta ndërtuar këtë lidhje, për ta forcuar sa më shumë marrëdhënien dhe jeni në një fazë që po mendoni, okay, kush është hapi i radhës? Arrita këtu, gjërat janë mirë, situata është mirë, cili është hapi i radhës. Tek pjesa e punës po mendoni çfarë duhet bëj tjetër nga ky moment, çfarë mund të realizoj tjetër. Disa persona, veçanërisht ata të cilët janë në moshë madhore të shenjës së Luanit, po mendojnë ndoshta për pjesën e pensionit, po mendojnë ndoshta të filloni të hapni një llogari kursimi më njan që të keni mundësi të akumuloni të ardhurat për vitet e mëvonshme. Po mendoni për një investim ndoshta nga ana financiare, pra që t'jeni sa më komodë dhe po planifikoni për të ardhmen tuaj. Këtë shikoj si fokus kryesisht. Kurse personat që janë më të rinj në moshë po mendojnë çfarë mund të bëjnë tjetër për të kualifikuar ndoshta më shumë në atë punë ku janë ose për të rritur në detyrë, për të fituar ndoshta më shumë. Pra jeni në një moment që i kënaqur me çfarë ke momentalisht, po thua çfarë mund të bëj tjetër që ta shtoj ose të zgjerohem këtu ku jam, në këtë ambient ku jam, sepse shikoj që njerëzit ju vlerësojnë shumë, veçanërisht tek pjesa e punës, ju vlerësojnë për gjithë dedikimin dhe përkushtimin që keni dhënë. Prandaj po merrni edhe merita dhe po shpërbleni në këtë formë. Por gjithashtu është edhe nevoja për të marrë pak pushim. Ju thash që jeni lodhur, keni dhënë shumë nga vetja tani në javën e dytë, po shikoj mi që shumë nga ju do të vendosni të shkoni me pushime, qoftë edhe një fundjavë për disa një kohë më të gjatë, doni të shpenzoni kohë kualitative me fëmijët tuaj, veçanërisht për ata persona që kanë fëmijë, pjesa tjetër duan të shpenzojnë kohë me shoqërinë, me njerëzit e afër, në dashuri ju shikoj shumë mirë, ju shikoj të realizuar. Dhe do t'jeni të mbushur me optimizëm për jetën, do të ndjeni entuziast, do të ndjeni në qendër të vëmendjes, do keni mundësi të shprehni vërtet realisht veten si ndjeni, të shprehni atë pjesën më lozonjare të Luanit, jeni tamam në elementin tuaj këtu, sepse dielli është planeti që është udhëheqësi i Luanit dhe ju keni atë dëshirën artistike, shumë nga ju keni edhe talente të ndryshme, Luanët kanë, disa kanë një zë shumë të bukur, ose mund keni aftësi për piktur, aftësi në mënyrën se si flisni, se si komunikoni, për të folur për para e të tjerve, dhe do t'jeni ata personat që janë më gazmorët, më me humor, që do të mbledhin, gjithë njerëzit do të mbledhin rreth rrotull jush, sepse do t'i manhisni me atë mënyrën se si komunikoni, me sharmin tuaj, me elegancën tuaj. Është një java e dytë është një kohë për të shkëlqyer, pra për të qenë në qendër të vëmendjes, për të dhënë maksimumin e potencialit që Luani ka. Dhe kjo e njëjta energji e ngrohtë e bukur dhe optimiste e javës së dytë vazhdon edhe në javën e tretë, sepse kemi letrën e të dashuruarve, veçanërisht çiftet ju shikoj shumë mirë me njëri tjetrin. Do ndjeni që jeni në lidhjen perfekte, në lidhjen ideale, një lidhje që është e shkruar, fati ju ka sjell bashk, ndjeni shumë të plotësuar me njëri tjetrin, veçanërisht në aspektin fizik, në aspektin e atraksionit që keni në çift. Është, siç e thash, pra fati ju ka zgjedhur të jeni bashkë, është një lidhje shumë premtuese, sidomos për persona të cilët ndoshta nuk janë të martuar, po planifikojnë ose sapo e kanë filluar si lidhje.
është një lidhje ideale që mund të përfundoj deri në martesë ose mund të jeni një kohë shumë të gjatë bashkë. Shikoj edhe për beqarët që po zgjidhni, po bëni zgjedhje të duhura. Letrat e dashuruarve nuk lidhet thjesht vetëm me dashurinë, por edhe me të ndjerit mirë me veten tënde, se të dish se çfarë është gjëja e duhur edhe çfarë është e gabuara për ty. Pra kur ke një lloj ndërgjegjësimi të vetes, e di se çfarë do, çfarë kërkon, ke ato, je në harmoni me veten tënde, kërkon një lloj bashkimi, një lloj uniteti që disa persona e arrin edhe vetëm. Për disa ka nevojë për një partner ose një partnerë në krah për të ndjerë të kompletuar, për të ndjerë mirë, për të ndjerë njësh. Ndërkohë që personat e tjerë mund të arrijnë këtë pjesë edhe pse beqara arrin këtë pjesë vetëm kur e njohin aq mirë veten e tyre, janë aq në paqe, aq në harmoni me veten, saqë dinë shumë mirë të zgjedhin se çfarë është, kush është personi i dur ose personat e dur që duan të afrojnë në jetën e tyre. Jo vetëm në aspektin dashuror, por edhe tek pjesa shoqërore, edhe tek janë shumë selektiv, pra dinë të zgjedhin edhe tek pjesa e kolektivit ose kë quajnë vërtet miq. Këtë shikoj tek ju, pra keni një dëshirë për të zgjedhur, jeni në paqe, jeni mirë me veten tuaj. Dhe do të afroni njerëz të cilët janë pozitiv. Janë njerëz, janë personat e duhur, janë lidhjet e duhura. Ka të bëj shumë miq ambienti në të cilin je. Mund të jesh në një ambient ku nuk lulëzon dot ose i rrethuar nga persona që nuk të motivojnë dhe mbetesh aty në atë fazë, ose mund të jesh i rrethuar nga persona që janë shumë pozitiv, që të motivojnë, që të nxisin, të inkurajojnë edhe njeriu lulëzon në këtë ambient. Këtë po shikoj veçanërisht për ju Luani në javën e tretë që jeni në këtë fazë ku personat që afrohen rreth jush, si njohje të reja, si miqësi, si persona, kolegë ose bashkëpunëtor pune që mund të keni, të gjithë janë njerëz që vërtet janë një lloj me ju, janë pjesë fati ju a sjell këto persona, janë njerëz të sjell në jetën tuaj në një aspekt pozitiv për ta përmirësuar jetën tuaj, për t'ju ndihmuar. Kur thonë zgjidhe shokun më të mirë se vetja, kjo është rasti që të gjithë këta persona vinë për një arsye pozitive, për t'ju bërë të ndjeni më mirë, për t'ju ngritur edhe më shumë, për t'ju motivuar edhe më shumë. Çiftet pastaj sigurisht janë në paqe, janë në harmoni me njëri tjetrin në një lidhje shumë të bukur. Veçanërisht tash nga aspekti fizik jeni shumë të tërhequr tek njëri tjetri. Por ajo çfarë shoh në javën e fundit, kemi nëntën e kupave dhe nënta e kupave më flet për përmbushje nga ana shpirtërore, por është e kthyer përmbys. Dhe shikoj Luan që keni disa kërkesa brenda vetes tuaj, të cilat nuk janë të plotësuara 100%. Pra ju thash, ndjeni mirë tek pjesa e punës, ndjeni, merrni pak kohë, bëni pushime, disa nga ju janë edhe të bekuar, kanë fëmijë, jeni të plotësuar në shumë aspekte të jetës tuaj, po sikur thoni ka diçka që sikur nuk është 100%. Domethënë në pamje të jashtme kush ju shikon thua gjithçka është perfekte, ky person ka çdo gjë në rregull, nuk i mungon asgjë, gjithçka duket e përsosur. Ama brenda jush sikur ka diçka që thua nuk ndihesh 100% i përmbushur nga ana shpirtërore. Tani kjo mund të vijë edhe si pasojë e disa ideologjive që mund të keni nga e shkuara ose të mbartura, ose çfarë mendoni se është perfektja dhe çfarë keni në këto momente. Tani ne si njerëz edhe ne vetë ndryshojmë gjatë gjithë kohës. Një lidhje dashurie që mund të keni pasur në një moshë që mund të keni qenë në të 20-tat, me një lidhje dashurie që mund të keni në të 30-tat ose në të 40-tat ose në të 50-tat do të ndryshojë. Kërkesat që keni ndaj personit tjetër janë të ndryshme. Pra nuk mund të prisni që një person që keni një lidhje sot që mund të jeni tek të 30-tat ose tek të 40-tat do ketë të njëjtat sjellje si një person që është tek të 20-tat. Këtë duhet ta kërkoni pak brenda vetes, domethënë a janë realiste këto kërkesa që keni apo janë pjesë pak të qenurit, kapriço ose teka ose gjëra që nuk kanë bazë. Domethënë
çfar doni më shumë, çfar kërkoni më shumë vërtetim ose siguri nga ana e partnerit ose partnerës tuaj për të ndjerë 100% të përfshirë me personin, për ta ndjerë veten të mirë, të bekuar. Dhe shikoj që ndonjëherë as vetë nuk dini t'ia jepni këtë përgjigje vetes. Thoni po jam mirë, po sikur ka diçka. Mund të jetë edhe pak një frikë, shumë persona e kanë një lloj ankthi për të ardhmen që thua, "O jam mirë, po prit kur të ndodhë diçka." Edhe kur janë gjërat mirë, mund ta thoni këtë edhe prit kur ndodhet diçka, se gjithmonë del diçka edhe kur jemi mirë. Kjo mund të jetë si diçka e brendshme për disa persona, por kërkojeni tek vetja, nuk është tek dikush tjetër, është tek vetja juaj. Domethënë nuk ka çfarë të bëj tjetër partneri ose partnerja që keni momentalisht ose rrethanat e jashtme. Kjo është një pak kënaqësi që është e mbartur, dhe shikoj që është pak më e thellë se ajo që është pjesë e nënvetëdijshmes tuaj, është pjesë e personalitetit, pjesë e brendshme. Shumë shpesh nuk i kuptojmë disa gjëra, sidomos nëse jemi gjithkohës në kontakt me familjen familjen e preardhjes, me prindrit. Mund të jetë diçka e mbartur nga familja që e kemi parë, që nuk na pëlqen, që është në të nënvetëdijshmen tonë. Kur flas për nënvetëdijshmen, nuk është diçka që ti e mendon në mënyrë me arsye, thua unë e bëj këtë gjë për këtë arsye. Është pak më e thellë, duhet ti bësh një lloj analize vetes, fëmijërisë, çfarë gjërash ke kaluar, çfarë gjëra është ke parë tek prindrit, i ketë mbartura nga ana kulturore, nga rënjët, edhe thua, okay, e kam si ide në kokë që për shembull mashkulli duhet cilët kështu ose femra duhet cilët kështu, po a është vërtet ajo çfarë dua unë? A dua unë vërtet një femër që cilët ashtu ose një mashkull që cilët ashtu? Pra kjo është ideja, është pak më filozofike, po doja t'ju jap si mesazh për ato që më kuptojnë dhe që e gjejn veten. Duhet ta shikoni pak më thellë, le të themi. Sepse edhe në javën, pra jeni mirë, mos më keq kuptoni, jeni mirë, ju shoh të lumtur, gjithçka në pamjet jashtme duket shumë mirë, por brenda jush sikur është një diçka e vogël që nuk ju lejon të jeni 100% të lumtur, të hapni zemër 100%. Edhe nga mesazhi nga orakulli i zemrës thotë të njëjtin mesazh: confront, pra përballu me veten, përballu. Dhe kemi, po ta shikoni, kemi simbolikën e një hije të vogël dhe të hënës që gjithmonë përfaqëson të nënvetëdijshmen tuaj. Dhe personi këtu është një fëmijë, është hija e vet, duhet të përballesh në një farë mënyrë me të shkuarën tënde. Duhet të përballesh me aspektet të së kaluarës, mënyra e të menduarit të gjërave që mund të kesh nga e shkuara. Disa persona kanë edhe atë, do t'ju jap një shembull, ndoshta dikush e gjen veten në këtë pjesë. Mund të keni pasur për shembull një ëndër, një dasëm shumë të madhe që është shumë e bukur, shumë madhështore, gjithë të tjerat. Partneri ose që mund të keni momentalisht mund t'ju aplotësoj gjithçka, mund të jetë personi perfekt në pamjet jashtme, por ndoshta financat, mundësia, shumë arsye të tjera nuk e lejon, nuk keni mundësi që, ose pandemie, gjithçka tjetër, nuk keni mundësi ta bëni atë dasmën madhështore që mund të keni ëndërruar. Dhe prandaj duhet i bëni pyetje vetes se dua këtë thjesht sepse e kam të mbartur nga fëmijëria, nga filmat, nga këto që kam parë, apo sepse unë vërtet e dua këtë gjë. Se ndonjëherë është edhe angari nga njerëzit, shpenzimi e gjithçka tjetër. Pra, mund të jetë diçka e thjeshtë si kjo, mund të jetë diçka pak më e thellë nga ana psikologjike, është individuale për secilin, por është mirë që të përballeni me këtë pjesën e brendshme. Okay, miq, dhe nga orakulli i dashurisë mesazhi është friendship. Nurture the bonds of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve. Pra, miqësia, ushqeje atë lidhjen e fortë shoqërore brenda marrëdhënies suaj, dhe në të njëjtën kohë edhe jeta juaj dashurore do të ndryshojnë në mënyrë dramatike, në mënyrë drastike, le të themi. Pra, përveç të qenurit partner me njëri tjetrin, të dashur, çift, duhet jeni edhe miq
Pra duhet ta kesh shok ose shoqe partnerin, që të keni mundësi të flisni për çdo gjë, të hapni të flisni për gjithçka. Ka shumë çifte që mund të jenë shumë mirë për sa i përket raportit, raportit intim, gjithçka shkon mirë me njëri tjetrin, kuptohen, por nuk e shohin si kur vjen momenti për të hapur zemrën ose për të qarë hallet ose për të folur, flasin me një shoqe, flasin me një shok, nuk flasin direkt me partnerin ose me partneren e tyre. Dhe sa më shumë, pra është një nuk thellohet, do të thotë nuk është shumë e thellë, nuk bëhet 100% lidhja. Prandaj e kemi këtu në fazën e ju thash të dashuruarve, është kimia shumë e fortë, lidhja është e fortë, por nuk është ajo pjesa shpirtërore mungon. Dhe për ta rregulluar këtë pjesën shpirtërore, do të duhet që të punoni më shumë me miqsinë, pra ta konsideroni partnerin ose partneren si shokun tuaj më të ngushtë, shoqen tuaj më të ngushtë, vërtet ti tregoni ato, të keni mundësi të flisni hapur, të tregoni çfarë ndjeni. Dhe në këtë formë e bashkojeni më tepër me njëri tjetrin, afroheni edhe përmirësohet cilësia e raportit të marrëdhënies tuaj. Nga orakulli i mësimeve të shpirtit, mesazhi është relationships, pra marrëdhëniet. I am attracted to those people who serve my higher good. Duhet i thoni vetes tuaj, unë tërheq ose jam e tërhequr nga ata persona të cilët i shërbejnë të mirës time madhore. Okay? Ose versionit më të mirë të vetes time, të mirës time madhore. Pra të gjithë personat që zgjidhni ose që vinë në jetën tuaj, që tërhiqeni nga këta persona, janë personat të cilët ndikojnë në mënyrë pozitive në jetën tuaj, ndikojnë në mënyrë e zhvillojnë edhe më shumë jetën tuaj, ju motivojnë, ju sjellin një frym edhe më pozitive në jetë. Okej, miq, pra ky është mesazhi. Marrëdhëniet, keni besim që ato marrëdhënie që tërhiqni janë pikërisht të duara për ju. Jo vetëm në raportin e dashurisë, po flasim në këtë rast, po në vija të përgjithshme për çdo marrëdhënie shoqërore ose pune që mund të keni. Okej, miq të mirë të shenjës së Luanit, këto ishin mesazhet që kisha për ju. Ju lutem bëni subscribe, më përkrani që të kemi mundësi të vazhdoj të përgatis këto video për ju. Ju falenderoj nga zemra dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës. Mirupafshim.